titujt kryesor të gazetave e mërkur 18 mars 2015, Gazeta Panorama. Dje në Tiranë rrëmbehet trafikanti i drogës nga Kolumbia. 4 personat armatosur kanë rrëmbyer mbrëmë në një lokal në Tiranë. Leonard Gavellin ishte dënuar në Itali për trafik. Interviste ekskluzive flet Fatjon Skënderi, të më kërkojmë falje, është intrigë për destabilizim. Rrëfehet Toni, sollën sekser që ta pranoja vrasjen, atentatin dajmeje për videon e Bamit. Zbulohet dokumenti, rektori Burgos, dekanin e universitetit, debati ministres Nikola me Mitat Memo në kyrë skandal. Çështja Doshi dështon rezoluta për integrimin. Kapet banda e Tritolit në Fushkruj 5 në Pranga. Baba i 12 vjeçares filmi me seks edhe për klasën e 6. Bomba Doshi dhe bombat e Diga e Liqenit, po çmendemi të gjithë nga pak. Gazeta Shekulli. Tritoli me flamurin e PD-s, operacioni kronometri vë në pranga të dyshuarit që ishin në përgjim prej 2 muajsh. 5 të arrestuar me precedent penal në Fushkruj, kapen Tritol dhe C4. Elmas Leci, 2 muaj i izoluar në katin e 7 të universitetit nga rektori Mema, skandali në Durrës, profesori ruaj kur hynte dhe dilte nga zyra. Ministri i Arsimit zbulon situatën skandaloze të fshehur nga kolegët. Dekani merrte leje edhe për të shkuar në tualet. Rrëmbehet 42 vjeçari ishte akuzuar për trafik droge nga Kolumbia. Jeton stoj ku kriteret e provimit që duhet zbatojnë mjekët e rinj. Mimoza Ahmeti u rrëfejt çudira dhe Big Brother 8, Astrid Beci receta 2 mujore për ilaçet e rimbursueshme, Thanas Medi shkrimtari vjet veten për të gdhendur personazhet. Gazeta Shqiptare. Pensioni policëve 40.000 lek kush del 55 vjet, ligji i ri hyn në fuqi, zbardhet projekt vendimi i qeverisë. Ekspertët hartojnë aktin, 47 vjeç mund të dalësh në pension të parakohshëm, përfiton sa 2 pensione minimale, si ndryshon paga 2% shtesë pas 10 vitesh punë. Meta Doshi të vizitohet në psikiatri që t'i dhen poshtë halucinacionet. Përgjigjet deputeti i bëre ofertë frokut, pranohet tim të huaj. Hysen Tabaku, tentativa e ratisjes më 1957, si mu vran shokët në kufi. Pa qeveri dhe pa opozit. Gjergj Bojaxhi hyn në garë si kandidati pavarur, 3 televizione Tahiri favorizon median klienteliste, Nikola, ligji i arsimit me ekspertizë ndërkombëtare, shqiptarve që punojnë në Maqedoni do u njihet pensioni, rrëmbehet me armë 43 vjeçari të liçeni artificial, skandali në Durrës, rektori i universitetit izolon dekanin. Shqiptarja.com, Bardhok Planaj, si drejton dhe firmën e ndërtimit kur u fshe nga Mark Froku, organizatori trafiku të Laguna e Vilunit. Kompania Old B është pezulluar me firmë të tij në 30 dhjetor të vitit 2014, 2 muaj pasi ishte shpallur në kërkim policor. Riaktivizohet në 11 shkurt 2015, por me nënshkrim të ndryshëm. Dyshohet se ka kaluar në këmbë kufirin e gjelbër për në Kosovë. Tom Doshi kërkon letër porosi për regjistrimin e aeroportit të Hanoverit. Intervista si hiqen e kthehen 20 pikët që nga data 1 prill. Zbulohet banda e Tritolit rrëmbehet ish trafikanti. Girokastër PS gabim t'i japësh bashkinë LSI-s. Mësuesit si mund të mbajnë vendin e punës nga viti 2016. Big Brother 8 ikën Mimoza Ahmeti, autori asdijë zyrtare. Ka ardhur koha për dekriminalizimin edhe të medias. 21 qershori shansi humbur për meritokracinë. Gazeta Dita, të mjerët, manipulimi turmave dhe keqpërdorimi i aferës së vrasjes së Doshit. Çfarë lidhje ka kjo histori me atentatet me Tritol? Alarmet e rrema për bomba dhe përpjekjen për të krijuar bindjen se këtu sundon krimi dhe terrori. Populli përballë devizës tashmë të qartë, ose unë në pushtet ose ju nuk do të shihni një ditë të bardhë. Dhe një pyetje majorancës, kush do të ndëshkohet? Ata që kanë kryer krimin ndaj popullit dhe vendit apo populli mosmirënjohës ndaj banditëve politik? Doshi përsëritet përmbys në Prishtinë, nën kryetari i kuvendit 250.000 euro për të më vrarë. Kush i kurdis? Prag skandali në Prishtinë me ngjashmëri të çuditshme, një video, një porosi për vrasje, një vrasës i penduar. Rimbursimi, lista ilaçeve për farmacitë e spitaleve. 3 kandidatët e PD-s për Tiranën, Basha Bregu, Halim Kosova. Një bisedë me Rion Bogdanin. TPG-rat bien mbi ventilator, nafta problemet me transatlantik. Them se një zhgënjim i ri pushkatim do që e vërtet. Gazeta Tema, kandidati PD-s për Tiranën, Majlinda Bregu, pretendente për ballë Bashës. PD përplaset sërish me eurodeputetët, Aldo Bumçi replikon ashpër në mbledhjen me dyert të mbyllura me Monika Makovein. Deputeti gjerman pas takimit me Bashën, ai mbështetet ende tek Këshillat e Berishës. E pa imagjinueshme, rektori Durrësit mbante mbyllur prej 2 muajsh në zyrë dekanin. Editorial nga Merobazë mbi dekriminalizimin dhe 61 kandidatët. Sokol Balla, 21+12=21. Premtimet naiviteti zgjedhësit apo i politikanit. Kovelli, si jam unë kandidati e PS-s për Tiranën. Antena brenda familjes, antena siguron një faturë shpenzimesh për fushat. Prokuroria autorizoi 3140 përgjime vitin e kaluar. Gazeta Shqip, fsheja e të kërkuarit, policia konfirmon incidentin me frokun, hetime për nxjerrje sekreti, prokuroria sjemi të përfshirë, juristët deputeti rrezikoi të arrestohej. Qeveria nxjerr në shitje Alpetrolin dhe 13 bloqe kërkimi, ramafton kompanitë botërore të naftës. Dekriminalizimi i kuvendit, një tjetër farse politikës, një popull surrealist, Doshi akuzon Metën ofertë heshtje e frokut,
Shqipëri BE dështon mbledhje e komitetit, PS-n hyn sondazhet në bazë për të testuar kandidatët. FMN, ekonomia do rritet 3%, bankat të shtojnë kreditimin. Gjergj Bojaxhi, kandidati pa parti për Tiranën. Rimbursimi tani edhe për pajisjet mjekësore. 40 vjeçari që u mbyt nga nëna kërcënoi kunatin me thik. Atletico kalon me penalti, Arsenali dështon për një gol. Gazeta Mapo, pengmarrje në Tiranë, 4 armatosur rrëmbejnë të dënuarin për trafik. Arrestohen 5, akuzohen se sulmuan me tritol komisariatin dhe bashkinë. Rama Alpetrol do të privatizohet këtë vit. Basha në Berlin, Meta duhet jap dorë heqen për një hetim të plot. Unë jam Elton John, kaçak që Petrozhei Fjeti. Policia ndryshoi qendrim për trafikantin në makinën e deputetit. Afër dhe larg nga Bjeshkët në Bronx, udhëtimi ilegal i shqiptarëve drejt Amerikës. Gazeta 55, Rama krijon një grop të zezë në marrëdhëniet me Europën. Basha me kabinetin e Merkelit, pushteti po manipulon hetimin e ngjarjes më të rëndë në 25 vite. Bumçi, majoranca refuzon dekriminalizimin, rreshtohet prot akuzuarve si porositës vrasjesh. Opozita protesta frontale kundër kryetarit kuvendit. Tre televizionet qeveria po deformon konkurencën, po tenton një regjim mediatik. Halli i ri së majtës, cili do jetë slogani zgjedhjeve që të mos duket kriminal dhe qesharak njëkohësisht. Përballja me trashëgiminë e komunizmit, mesazhi amerikan për Shqipërinë. Sintaksa shqipe në studimet e profesor Mair Domit, sonet virusi i Karl Marxit, terrorizmi brigadist në Itali, rikthimi i ankthit Partia Komuniste Luftarake në veprim. Respekti për të vdekurit tregon qeletrimin e një populli. Standard, vendimi i AKKP-s si do të përfitohet kompensimi nga Luizni, procedurat e plota. Debati BE Shqipëri mbyllet pa deklaratë, PD kërkon emrin e Metës si të akuzuar, PS nuk pranon. Prova e filmimeve në Rinas dhe Hanover, Doshi, Brau dhe Nard Koka në Gjermani bindën toni në kombinatit për dëshmi të rreme. Fsheja e trafikantit plana i dyshime se froku fshet vërtetën. Nxirren në Ankan 13 bloqe naftëmbajtëse jepen me koncesion. Kronometri zbulon bazën e tritolit të Fushkruj. Gara për Tiranën, antarësia e PD-s në kryeqytet zgjat tre emra, Basha, Bregu dhe Kosova. Takimet në Berlin, Basha të vendosur për dekriminalizimin, qeveria pengon hetimin e çështjes Doshi. Deputeti gjerman Kiseveter Meta të mendohet mundësia e lënies vakant të postit. Universitetet e skllavëruara. Tirana Observer, zgjedhjet vendore, kandidatët e propozuar nga degët e PD-s, Tirana mes Bashës, Bregut dhe Alim Kosovës, Grida Duma betejë me Agron Dugën për Durrësin. Policia ndjeke penale për ata që nxorrën dokumentin, Meta nga Lezhat, Tom Doshit vizitohet në psikiatri. Vlora, qyteti bregdetar që trem turistët nga rrugët me gropa. Telegraf, FMN merr në provim rilindjen, zhduket nga hipoteka puset e naftës. Krimi bashkisë rreth Lezhës do jap zgjidhje të shpejtë realizimit të parkut industrial. Tronditë Durrësi, rektori i universitetit në Bampeng prej 2 muajsh, dekanin Leci, ja kallëzimi penal për rektorin Mema. Sali Berisha, me ardhjen e PD-s në pushtet, do të realizojnë ëndrrën që familjarët dhe bizneset ta kenë ujin falas. Sot, Rama thret aleatët e Berishës në shtëpinë e Kokdhimës, kokë më kokë me Narkokën, do psohet koalicioni shqup para zgjedhjeve. Lufta për bashkit, Vangjush Dako para inspektorëve të ILDKP-s për fshehje pasurie, lëkunden pozitat e kryebashkiakut para zgjedhjeve. Mark Frogu fut në sherr policinë, dili për plasat me drejtorët për rrjedhjen e sekreteve, kërkon zbulimin e spionëve të shqupit. Laja Arsimit uzurpon universitetin e Durrësit, ja e vërteta e fleshit mediatik. Leonard Xhogaxhi, Ministria e Kulturës po financon projekte pa substancë, TKB ka disa probleme ligjore që se lejojnë të ecë përpara. Donald Lu kërkon ndjeke penale nga prokuroria për politikanët që fshehin pasurinë. Meta, Tom Doshi dështrohet në psikiatri, skenari i deputetit është halucinant dhe qesharak. Tom Doshi, Meta në kryet komplotit ndaj meje, Brau dhe Nard Koka instruktuan tonin, Doshi fantazon. Dështon rezoluta Shqipëri BE, PD kërkon përfshirjen e çështjes Doshi, debatet forta me eurodeputetët. Erion Koka, stafi i Bashkisë së Tiranës, një tufë rëmuja xhinç. Basha mashtroi me decentralizimin, parkingjet dhe taksat. Zëri popullit, FMN, ekonomia shqiptare në rrugën e durë, mbështesim reformat e qeverisë. Ekonomia parashikohet të rritet me 3% në 2015-ën. Programi ekonomik ka ecur sipas marrëveshjes. Samiti Rama, bllogjit e lira të naftës në dispozicion të investitorëve. Koha jon, PS distancohet nga Mark Froku, mbyllet pa rezolut takimi me BE-n, balla, këtë vit presim hapjen e negociatave. Na fliqet fare, Ilir Meta, Doshi duhet të vizitohet në psikiatri, Doshi i kundërpërgjigjet Metës, gëzoj shëndet të plot. Blerina Gjulameti, kush e dëmton imazhin e PS-s, duhet përballet me pasojat. Rama Alpetroli, një hibrid që nuk i reziston kohës, do privatizohet. Rilindja demokratike, kokat e krimit, provat e reja të inkriminimit të Metës, Brau e Narkoka tek Toni në Hanover, pakti me Froku në zyrën e Metës, pse po fshihet miqësia e Toni Bemonikën. Zëdhënësi CDU-CSU për akuzat të rënda posti kryetarit parlamentit vakant, po e të hetohen në mënyrë të paanshme akuzat ndaj Metës. Tahiri pranon fshehjen e trafikantit nga deputeti Froku, revolt në rrjetet sociale për rrëzimin e Ramës dhe Metës. Meta preson gjykatës lartë për të rikthyer për gjykim bandën e Lushnjës. Kafshat nuk ka për dihet është orvlla krimi. Basha në Berlin po manipulohet hetimi. Katër të armatosur marrin peng 43-vjeçarin Leonard Gavelli. Meta ik, nesër protestuesit rrethojnë kuvendin.
Integrimi Lezhë me strukturat e LSI-s Meta Lezhë është transformuar, por me projektet e reja i ndryshon imazhi. Vasili, zgjedhjet vendore, fryma dhe bashkëpunimi në koalicion do maksimalizojnë çdo vot të majtë. Gazeta e Sportit, formacioni, faza e tretë, speciale, ja lojtarët që kanë spikatur në fazën e tretë të kampionatit, dominon Laçi, ja klasifikimi kësaj faze dhe trajneri më i mirë. 17 emrat anti-armeni, Gashi pjesë e listës para prake të kuqezimve, Tirana pezullon pa afat Stivi Frashrin, Josa kërkon kujdes mos në vlefsoni, Vila, tani të voglat luajm Bigos Palek, Juventus kundër mira tifozve Allegri do luajm si tishim 0-0, eliminimi, Arsenalit si mjaftojnë 2 gola, Wenger s'ka justifikime për turp, Barcelona, Manchester City, Enrique, kualifikimi është ende i hapur, ka kohë për Realin. Sport Plus, Partizani mbush xhepat pas dy sukseseve të fundit ndaj Tiranës në derbi dhe Elbasanit në kryeqytet, dje lojtarët e stafi Partizanit janë shlyer për pagat e 2 muajve që kishin pa marr. Antonio Roca, Shqipërinë pret një ardhmë e madhe, flet trajneri i Italisë U15. Gegas bart listën ndaj Liechtensteinit, Roshi pse nuk i them po Frankfurtit, dëmtohet Qerima i lamtumir europianit, Bledar Marashi, Beslida fiton edhe në kruj këtë javë, luftëtari Bima akuzon Dostin për tolerim ndaj Bylisit, Champions League, Arsenali pengi ndeshje së parë, Atletico Madrid u falet penaltive, City në Camp Nou për mrekullin, Dortmund Juventus blen një sezon.